rrugën e Dokagjinit. Çka ke bërë? Me bar rrugën sa shumë rrugë keq. Ti ke më njëherë ti si e ke rrugën? Me po kam kanë shumë rrugë keq. Ajo rruga shumë e rrezikshme, do të më rregullu se atje janë të dek shumë njerëz, janë fëmijë që janë jetima, edhe janë prind që nuk kanë fëmijë. Edhe kërkoj me bërë rrugën e Dukagjinit. Pse, që lidhje të keti më atë Dukagjinit? Atje kam shpinë e gjyshit, edhe rrugë shumë e keqe do të më rregullu se të bërë. Po, unë kam marrë bashkë me fëmijët e mi në protestën për rrugën e Dukagjinit. Dukagjini kërkon një drejt legjitime, ashtë një drejt ma minimale që i kërkohet pushteteve për një popull, krejtë të thjesht rruga Dukagjini duhet me kënë si zban, ashtë rrugë shumë rrezikshme dhe qëfar prurjet ka rruga Dukagjinit? Rruga Dukagjinit janë disa kula shumë vjetra që i përshemen, që nuk kanë mundësi njerëzit me dalë me i restauru, sepse ashtë rruga e pa kalushme, e të pysim rapan që nga bjen rruga Dukagjinit. Rruga Dukagjinit minimumi që mund të bëhet janë 1000 bujtina që mund të bëhet, 1000 bujtina minimumi 3 persona do t'i punësojnë, pra do të thonë në 1000 bujtina kena edhe 3000 vetë që rrinë në vendin tonë edhe nuk na ikun në përbot që po shofim që na ikun të tanë. Dukagjini sot nuk pajtohet me fjallën e bajmë, në fitoshim e bajmë, në mos fitoshim se bajmë. Dukagjini sot pajtohet vedhe me fakte. Po u filluen punimet e gjanat, pajtohet Dukagjini. Për nëjshën nuk pajtohet. Në thënë do të përshkazohen protestat e gjanat shumë thëdhësisht për këtë pjesë. A shumë e thjesht përgjigja, sot ashtë veni duen për me kenë për Shkodranë, Malësorë, Dukagjinsit për me protestu për rrugën e Dukagjinit. Nuk është një rrugë që na shërben vetëm neve, është një rrugë që i shërben tanë Shqipnisë për me lidhë Shkodrën me një vend shumë të rëndësishëm si që është Dukagjini. Kjo rrugë do i sjellë shumë të mira jo vetëm Shqipnisë, jo vetëm Veriut, po edhe vetë krejt Ballkanit perëndimor sepse hap rrugën për një zhvillim të mirëfillt turistik drejt këtyre zonave që është një oazë vërtet me plot mrekulli natyrore. Shua, unë kam ardhur i bindur në ndërgjegjen time për ndihmuar këta që quhen qytetarë Shkodranë sot, po që kanë origjinë nga Dukagjini, po për të thënë dhe për dhënë një lloj verdikti që gjithë populli shqiptar pothuajse janë për të bërë kjo rrugë, për të ndërtuar, për të lënë një frymëmarrje tjetër kësaj zone Dukagjinse, që fillon nga Theti, Shalë, Shoshaj dhe 35 fshatra që kanë nevojë të lidhen jo vetëm shpirtërisht, historikisht, po edhe fizikisht. Dhe jam i bindur që Dukagjini është një nga bankat gjenetike që ka këtë trual. Jam i bindur që Europa që vjen kaqkollaj, një turist europian, nuk vjen rastësisht. Në Thet, Shosh, Shalaj, në Plan, në Pul, nuk vjen asisht. Është një nga bashkëpunëtorët më të mirë të Skënderbeut, pikërisht Spani me kështjellën e vet. Jan pa fund zbulimet që duhen bërë pikërisht në Dukagjin. Aty fshihet e vërteta historike e Europës, e shqiptarëve dhe nuk mjaftojnë dot 4 muaj turizëm që është gjoja natyrore, po janë dhe duhen 365 ditë turizëm historik që të përballesh atij që ka kjo zonë historike që quhet Dukagjin. Prandaj edhe vijnë të ndihmoj, ajsa, ne fjalën kemi pronë, fjalën kemi mjet, prandaj edhe me fjalë do luftojmë duke i bërë tire kryetarit të bashkisë dhe kryeministit, jo të vëndor me mend dhe me zemër, por ta vënë atë fizikisht me shpirt që të ndihmoj dhe ta ndërtoj këtë gjë. Po, unë jam shofer i asaj zone, kam 30 vite që bëj rrugën e Dukagjinit. Në është ta me shqina herë, kena po edhe vdekjen me sy, po gjithsesi është një rrugë që nuk quhet rrugë. Sa rrezikshme është kur uftoni? Është rrezikshme, është sa më mirë pa kalueshme. Çka kërkoni? Vetëm rrugë. Vetëm rrugë kërkojmë në atë zonë, sepse në 60 km rrugë janë 110 viktima që ishën vitin 1986. Ku janë lapidaret, gjithkonë në të vene dhe kështu që kjo zonë, në zonë e Dukagjinit është vetëm rrugë që nuk ka. Kjo është protesta dytë, besoj që mas protest dytë do të ketë edhe reagimet të qeverisë qendrore dhe vendore, kështu që ne jena për protesta, po jena edhe për bisedime, pëse se të bimet tona në krejtë pasore, janë për një të drejtë. Ne do të vazhdojmë kauzën tonë, jo vetëm për rrugën, do të vazhdojmë për mjekësi, për edukim,
për energji, të gjitha këto bashkë, kuptohet edhe për turizëm dhe ekonominë, bashkëpunim edhe me Shkodrën, sepse na janë pjesë e Shkodrës. Kështu që them që ne duhet vazhdojmë, është koha më e përshtatshme për të vazhduar që fëmijët tonë mos ikun jashtë shtetit, po ty krijohet mundësi edhe një ardhmë në vendin tonë. Do rruga do gadinë do më shku të shtëpia gjyshe. E vjen protesta, siç e shihni ka një numër shumë të lartë njerëzish. Të gjithë kanë dalë me familjet e tyre, kanë dalë në mënyrë jashtëzakonisht të qytetëruar, të kulturuar. Ne duam të tregojmë në mënyrë fisnike ashtu siç i shkon një dukagjina si kulturën tonë, dinitetin tonë për të kërkuar diçka që na takon me ligj, por që sot është më shumë se asnjëherë domosdoshme. Kjo nuk është vetëm për interesat tona personale, por kjo është për të ardhmen e gjithë zonës veriut turizmit në veri të Shqipërisë, i cili sot është mjaft atraktiv, është në zonat më të kërkuara Thethi dhe ne duam të krijojmë, ne duam të ndërtojmë fshatra të tjerë si Thethi që do të jenë shumë atraktiv, të bukur dhe do të tërheqin gjithë turistë. Ata që turistë që do vinë male do kalojnë gjithë Shqipërinë, kështu që është interesin e gjithëve. Do dëgjohet zëri juaj? Ne shpresojmë, ne ndiejmë se po. Ne ndiejmë që do dëgjohet dhe shpresojmë jashtëzakonisht shumë që qeveria shqiptare ta dëgjojë zërin e këtyre njerëzve sot, të këtyre fëmijëve që kërkojnë rrugën e tyre për të shkuar te shtëpia e gjyshit. Me marr pjesën në tubimin e komunitetit Dukagjinës, që i kërkon pushtetit lokale qendror rrugën e Dukagjinit si një kërkesë domosdoshme jetike për atë popull që ka jetuar atje e vazhdon dikush ka ikë, dikush vjen, bëmë bon rrugën. Sa më bon shkretir, zona e Dukagjinit prej 30 fshat është më bon shkretir, vetëm thjesht për rrugën. Është braktis, që ka nëmë? Është braktis e problemi rrugës, kryesor. Problemi kryesor e rrugës, sepse nuk ka rrugë me shkua. Atje rruga e gjithu se është shkatrua, ka marrë jetën e rrëth 70 vetëve që më hanë. Jo tonë për jere, po herë mas heret, edhe në rrëth i vdekët së të mrapa. Njëzit kanë shumë nevojë me shkuat atje me meri për shtëpijat e tokat që po i zan pyllje ka shtë egre. Domthonë është bllokuar si zonë, është zvogëluar harta e Shqipërisë me gjitha ato sipërfaqe që është në shkretir thjesht vetëm për rrugën. Okej. Okay. Ne me i bë thirrje qeverisë edhe donatorëve tuaj që ne na vin turista, po me kanë rrugë, po me ndërton një rreth 2000 banesa për turizëm, me të në shkarru që që me i bërë. Kja është kërkesa jonë që është e domosdoshme, jo vetëm për popullin të Gjinës, po dhe për Shkodën, për qytete tjera të Shqipërisë, për vendet që në rrethojnë rreth rrotull. Sot jena në një manifestim paqësor për rrugën e Dukagjinit dhe jo vetëm, për rrugën, shëndetësinë, ekonominë, kulturën e gjitha më rrallë. Fatmirësisht, ne sot jena vesh me gjubletat e Dukagjinit, që sot janë pjesë UNESCO-s, edhe pse jo të ngrejmë zanin tonë që edhe veshët kombëtare të shkojnë altë më naltë, të gjitha të vlerësojnë me atë vlerë që ata e meritojnë. Atëherë duke marrë parasysh që Gjubleta është pjesë e UNESCO-s, pse ne mos kemi edhe rrugën e Dukagjinit aty ku në vërtet ka lindur Gjubleta? Fatkesisht në fakt nuk janë vetëm këto, po sot ishte përvitori këtyne. Fatkesisht ishin shumë të tjerë, janë 60 e diçka, pra të 70 që disa për tyne në fakt nuk kanë asnjë përkujtimor, asnjë shenjë. Disa janë edhe me origjinë italiane. Por çuditërisht me fjalë sot tokon të 16 vjetori i këtyne që përmend me emrin sot. Edhe që 10 viktima janë një fugon vërtet ka ratë që nuk e di numrin e saktë. Po që fatmirësisht një prej tyre pështon edhe ai jep edhe lajmin për pështu edhe dy tjerë se për nëse numri i viktimave do të ishte ka kanë 13 vjeç në atë kohë, në 2007 në bëhet fjalë. Po në vërtet mas 2007 ka prap viktima tjera, janë edhe dy makina tjera që rrëzojnë, që vdesin, kështu që si më thanë vujtet e kësaj rrugët vazhdojnë. Dukagjini kërkon rrugën. E sot qëllimi ynë i ligjshëm është rruga e Dukagjinit ose metamorforikisht, si që kohët e fundit është certifikuar nga mas mediat, rruga e frigës ose rruga e vdekjes. Nuk jemi mbledhur për të paraqitur resurset e shumëta natyrore, antropologjike gjysore, apo etnografike e entologjike, që ofron krahina Dukagjinit, por të për të kërkuar strukturat e qeverisë qendrore dhe lokale, që të merren masat e nevojshme për ndërtimin e infrastrukturës të Dukagjinit në përputhje me standardet teknike dhe dispozitat e tjera të përcaktuara
nga legislacioni shqiptar në fuqi relativ në nenin e parë të ligjit numër 107 për planifikimin dhe zhvillimin e territorit. Pas shumë ngjarjesh tragjike të përjetuar në 30 vitet e fundit, për shkak të aksit rrugor që përshkon krejt krahinën oninime të në linjë të Shkodrës, totalisht jashtë kushteve teknike të çdo rrugë urbane dhe pas shumë vjet jetësh të humra në këtë karrexhat të përjetësuar me pllaka përkujtim tumore, qirin dhe simbolet e tjera që i përkasin nekrologjisë dhe jo të drejtës së jetës, normalisht e mbrojtur me ligj dhe e nënvizuar me forcë në artikujt e ndryshëm të deklaratës universale të së drejtave të njerëzit, me anë të kësaj deklarate populli Dukagjinit kërkon: 1. Të merren masat e nevojshme për ndërtimin e segmentit rrugor që lidh Prekalin, njësitë administrative të Pultit, Shoshit dhe Çalës në përkim me normat e merituara e miratuara nga autoriteti rrugor shqiptar. 2. Mirëmbajtja e rrugës ekzistuese derisa të nisin punimet për rrugën e re. 3. Duke qenë se ligji numër 119 për të drejtën e informimit, ndër të tjera thekson se çdo person gëzon të drejtën e njohjes në informacion publik. Dëshirojmë të njohim të vërtetën për aq sa i lejohet qytetarëve të Republikës së Shqipërisë nga autoritetet kompetente rreth programit dhe rreth të gjitha dimensioneve të tjera logjike lidhur me rrugën e Dukagjinit. 4. Falenderojmë Zotin Benet Beci, deputeti qarkut të Shkodrës, dhe Zotin Tonin Deda, përfaqësuesi bashkisë Shkodër, për përgjigjet e tyre mediatike relative me protestën e datës 20 shkurt. Duke qenë se deklarata e dy zotrive në fjalë janë sigurisht me karakter divulgativ, atëherë në përkim me ligjin mbi të drejtën e informimit kërkojmë të njohim të vërtetën me anë të publikimit mediatik të dokumentacionit zyrtar korrekt në lidhje me pohimet që zotrit e lartë përmendur kanë bërë në dy deklaratat e tyre. Citojmë Zoti Beci, ka përfunduar plotësisht projekti i detajuar teknik nga Prekali në Nërlysaj. Parafrazojmë tekstin e Zotit Deda. Këshilli bashkiak ka akorduar një fond 110 milion lek të vitra për rehabilitimin e ati segmenti rrugor. Bashkia ka hartuar një projekt për rrugën e Dukagjinit, të cilin e ka dorëzuar me datën 9 shkurt. Bashkia i ka kërkuar qoftë autoritetit rrugor, qoftë edhe kryeministrit që të bëjë një investim në këtë rrugë, pasi e konsideron si një rrugë strategjike. Çdo të bëjmë në vijim nëse kërkesa jonë nuk do të merret në konsiderat. 1. Me anë të mjeteve të komunikacionit, që tashmë teknologjia na mundson, do të sensibilizojmë ndërgjegjen kombëtare dhe ndërkombëtare. 2. Do të vijojmë me manifestimin paqësor në Shkodër dhe në Tiranë, të themeluar jo vetëm mbi drejtat që karakterizojnë historikisht ontologjinë e popullit të Dukagjinit, por mbi civilizimin e dashurisë, që do të thotë nuk do të bllokojmë rrugë dhe as nuk do të bëjmë asnjë veprim në kundërshtim me kushtetutën tonë. 3. Me anë të një akti me vlerë juridike, do t'i drejtohemi qeverisë qendrore dhe lokale, deputetëve të qarkut Shkodrës, ambasadave të huaja, përfshi edhe nunciaturën apostolike të Shqipërisë, si i vetmi institucion që i ka qendruar në këto vite popullit të diskriminuar të Dukagjinit afër. Me bindjen e plotë që tashmë do të fashiten sofizmat politike, retorikat dhe zakonisht përbëjnë tymnajnë e fushatave elektorale, me zbesim të plotë që kërkesa jonë do të merret në konsiderat dhe që së shpejti do të kemi një rezultat konkret pozitiv, shprehim konsideratën tonë të thellë për të gjitha institucionet shtetërore
qendrore dhe lokale. Rrezikohet jeta e banorëve dhe e mira vizitorëve që përshkojnë këta rrugën për yllat në ndryshme të vitit. E janë mbi 60 persona që kanë humbur jetën nga aksidentin këta rrugor, e disa qindra të plagosur e gjymtuar, venas edhe të huaj. Mungesa rrugës po shkakton edhe shpopullim total të zonës. Banorët janë lënë jashtë shërbimit rregullt shnetësor arsimor, pa drejta pronësie edhe larg mundësive të barabarta për zhvillim ekonomik. Për sa më sipër, na i kërkojmë Këshillit Ministrave dhe Kryeministrit të Shqipnisë, Zotit Edi Rama, duke vënë dijeni Presidentin e Republikës së Shqipnisë, shkëlqësinë e tij Zotin Bajram Begaj, Kryetarën e Kuvendit të Shqipnisë, Zonja Lindita Nikolla, për financimin dhe ndërtimin e rrugës së Dukagjinit, aksin mes Prekalkir, Shosh e Shal, në përputhje me të gjitha standardet teknike dhe dispozitat ligjore të përcaktuara nga legjislacioni shqiptar në fuqi. Po cilat janë të mirat që sjell rruga Dukagjinit? Përmirësimin e standardeve qarkullimit, rritjen e sigurisë dhe evitimin e aksidenteve rrugore, akses sigurt në mbi 30 fshatra Trevës edhe përgjatë 360 ditëve të vitit. Zhvillimin e turizmit, lehtësimin e aksesit në peisazhet natyrore alpine si Lugina e Kirit e Shoshit e Shals, grykat e maleve me bord të përjetshme, lumej ujvara dhe kanione shumta, lëndine e livalle, pyje shëkullore ku gjallënon një flore faun unike me bim endemike e specie tralla që nuk gjinën askund tjetër në Evropë. Njohja me vlera dhe përkujdesje ndaj trashëgimisë të pasën tonë kulturore, si kullat prej guri, xhubleta, venin ku lini dhe ruhet kanuni lek Dukagjinit, stilin e jetës dhe folklorin e pasën antropologjik të zonës së Dukagjinit. Edhe pse me një infrastrukturë rrugore shumë të amortizuar, kjo zonë sot thith dhe numrin më të madh turistëve të huaj edhe venas. Përmirësimi i jetës për banorët që jetojnë në zonë dhe krijimi i kushteve për kthimin e banorëve që kanë migruar nga zona, përmirësimin e shërbimit shëndetësor arsimor, pastrimin e mbetjeve dhe shërbimit të sigurisë publike dhe mbrojtjes civile, zhvillimin ekonomik edhe shtimin e vendeve të punës, përmes rrisjes së vëmendjes dhe krijimit të kushteve për investime në infrastrukturë turistike, duke shtuar numrin e bujtinave, zhvillimin e fermave dhe të prodhimeve venase, zhvillimin e sektorit blegtorisë, vjeljes e përpunimit të frutave të pyllit dhe bimëve aromatike dhe mjekësore. Lidhja Shkodrës me mrekullinë e Alpeve të Dukagjinit. Ky peticion vjen pasi janë zaruar gjitha rrugët dhe mjetet zyrtare. Përfshirë këtu kërkesat një pasnjëshme të përfaqësuesve tan lokal, qendror, seminareve teknike, thirrjeve në media dhe protestave pasore. Nënshkruajm këtë peticion si një mjet demokratik dhe ligjor për realizimin e të drejtave tona legjitime dhe konkretisht rindërtimin dhe asfaltimin e rrugës të Dukagjinit. Kërkesa është shumë e thjeshtë. Dukagjini kërkon rrugën.